përfaqësuesja e Shqipërisë në Festivalin Europian Eurovision 2024, Besa Kogdhima, është ngjitur në skenën e madhe në Malmë të Suedis për prova gjenerale të këngës Titan. Si pas performancës, Besa ka pranë vetës dy vokalistë dhe tre kërcimtarë. Në provën e parë, pam Besën dhe kërcimtarët e saj të performonin pëthuajse në mënyrë perfekte. Besa në provën e dytë u pa e veshur në ngjyra të argjenta me refleks shumëngjyrësh. Ndryshe janë dhe flokët e saj pasi në provën e parë kanë qenë të kapura bisht, ndërsa dje ai kishte kapur flokët një gjysmë. Valltarët e saj ishin të sinkronizuar në mënyrë perfekte dhe realizuan koreografinë e tyre, ndërsa Besa jep maksimumi në skenë. Në pamjet vizuale të skenës gjatë provës shfaqen pamjet nga afër ndërsa kërcimtarët performojnë koreografinë e këngës. Besa edhe një herë tjetër vokalisht jep më të mirën e saj. Gjysmë finalja e dytë e Eurosongut ku është pjesë edhe Besa është me 9 maj, ndaj shqiptarë duhet të votojnë që këngëtarja e Shqipërisë të shkojë në finalen e madhe.